Shikoj se ndryuar në emra, mam. Sektori bankar të arriturat e Bankës Qendrore të Kosovës. Numri i madh i automjeteve të pasiguruara. Kur 25% të automjeteve që qarkullojnë në rrugët e Kosovës janë të pasiguruara. Antarësimi në këshillin e byrove, humbjet bugjetore e të tjera. Prej vitin 2000 deri në vitin 2015 janë 60 milionerë që janë bërë tash në vitin 2016 dhe që kanë ndikuar që të kemi fillim të humbjes. Të gjitha këto sonte në 20:45 në Euro Tribuna me Mendua Bazin. Me të ftuarin Fehmi Mehmeti, ushtruesin e detyrës së guvernatorit të Bankës Qendrore të Kosovës.